Erjon Veliaj është përgjesi kryesor për megaferën korruptive të inçanatorit të Tiranës. Heshtja Erjon Velis tregon qartë përfshirjen e tij të drejtë për drejtë tek inçanatori i Tiranës. Firma e tij në kundërshtim me ligjin, duke marrë kompetencat e Këshillit Bashkiak, duke dhënë miratimin për studimin e fizibilitetit, e bën atë përgjesin e drejtë për drejtë të kësaj afere korruptive. Erjon Veliaj në bashkëpunim me detorët e tij është i përfshirë drejt për drejt në procedurën për dhënje me koncesion të inçanatorit të Tiranës, i cili vazhdon të vjedh çdo ditë qytetarët e Tiranës. Erjon Velia dhe stafi i tij ngushtë janë tërësisht të lidhur me koncesionin 30 vjeçar të inçanatorit të Tiranës, nga dita e parë që ky projekt mafios filloi të zbatohej. Erjon Veliaj është përgjegjës dhe me përgjegjësi individuale për çdo pagesë që ka kryer Bashkia e Tiranës, sepse ka qenë në dieni të plot që shërbimi që ofrohej nga inçanatori i Tiranës nuk ishte shërbimi që ishte parashikuar në kontratë, por Erjon Veliaj përsëri me përgjegjësi personale vazhdon të paguajë 29 euro për tonë. SPAK duhet të ndalë sa më parë pagesat e Bashkisë së Tiranës dhe të gjithë bashkive të qarkut për një shërbim që nuk merret. Çdo ditë që kalon rëndon mbi xhepat e qytetarëve të Tiranës.